lindur në Amerikë, por për disa vite të jetës, u kthye në Maltëzi, në një fshat nga ku është prejardhja e saj, Malsoria, që si modele hapin e pare bëri fshehurazi prindërve. Arriti skenat më të mëdha në botë, një vajzë me shpirt të bardhë, një nënë përkushtuar, një filantrope, vajza më e njohur në botën e modës e cila asnjëherë nuk haron nga ku ka rënjet. Emina Çunmulaj, tashmë konsul nderi e Shqipërisë në Floridë, si dhe ambasadore vullnetit të mirë në shoqatën panshqiptare Vatra në Amerikë. Shpirtbardhësinë që trashëgoi nga ëma, ka vendosur ta kthej në vepra kudo që ka shqiptar. Pavarësisht që është martuar me një miliarder, ajo, kur u njohën, vetë se kishte një standard të lartë të jetës. E tashmë, merret me dizajn të interjerit, ku edhe e studion këtë fush. Me mua në studio, pas një vizite disa ditëshe në Kosovë, e jona, Emina Çunmulaj. Për vetëm pak ditë ka qenë në vendet më të mira, më të shenjta, më të rëndësishme në Kosovë, e që ka ardhë koha me folë për agjendën e saj, për krejt atë vizitë që e pati tani. Po mundohem shkurt me ju tregu disa nga vendet që vizitoj. Në Drenas të familja Jashari, takim me Ministrin e Drejtësisë dhe Arsimit, takim me kryetar komunash në ceremoninë e pavarësisë së Amerikës, diskutim me studentë të AUK-ut, vizita të monumenteve të rëndësishme, edhe shumë të tjera. Por, qëllimisht për në fund, i lash qendrën e strehimit të grave dhe fëmijëve në Prizren, dhe qendrën në Drenas dhe atë medika në Gjakovë. Krejt kjo agjendë e kjo punë në bashkëpunim me Fondacionin Jajoga. Me sa e di, janë dhone dhe donacione, për gjitha do t'i flasim sot. Knaci pa fund e nderë për ne, edhe për juve që një audiencë radarit, Emina Çunmulaj, mirë se na erdhe. Mirë se u gjeta, faleminderit shumë për ftesën, dhe jam shumë e knaqen me këngë të me ty. Sa knaci ma në fund me të pas në studio, e more vërë që na familjarisht të përcjellim, por nuk besoj që ka shqiptar që nuk e përcjell jetën e Emina Çunmulaj dhe nuk merë shembul thjertësinë e saj, shpirtbardhësinë e saj. Si është tash sot, kur ulem je dhe flasim, me taku kaq shumë njerëz që e duan kaq shumë dhe e kanë shembul Eminën? Nuk e di, sepse nga një herë edhe unë e mendoj që ndoshta nuk e meritoj, nuk e di pse po më duhin. Ama tash 4 ditë në Kosovë kam një aq shumë dashni, që është diçka që s'mune spjegoj. E di që s'don me folë shumë për ndimën që ju jep, sa nuk do me folë shumë për dorën e zgjatur që jep, për shumë vende ku ka nevojë. Të kemi pa shumë shpesh, edhe ka shumë që flasim për ty, por këto dit ishin edhe shumë të ndishme, edhe nuk kanë qenë vetëm vizita, ti s'ke ardhë duar thot për ato gra. Qka pa, qka ndëgjove, cilat janë storjet të tëne, qka të la për shtypje mas shumë ti gjatë këtu në 4 ditëve në Kosovë? Gjësësi, ajo që këto gratë për një vetin se nuk po i shohin njerëzit, nuk po i njën njerëzit, si kur t'ishen fantazma po njën vetin. Edhe, kur njeri ndigjon këto gjona, si grua, si non, si një femen, të dhapë shumë. Dhapë shumë se, ka ndoshta dhe shumë tira gra që ndollin këto gjona për çdo ditë. Edhe ku na si shoqni nuk jam rapin për krahjen, për ata të qkrit, ata s'nuk flasin. Kam kjojtë shumë këto disa ditë. A njëherë njëri më nënë se s'ke ma lot, adin, për kur e later më nënë që s'ke ma lot, dalin edhe lot tjera. Shumë pështirë,
Shumë shtirë. Qëfar histori ishin e mina? Qëfar ndëgjove nga ato gra? Cilin dhimbje të thënë? Shumë të atë histori, shumë të atë dhimbje. Por njëra prej tyne ishte një gru që i foli për jetën e saj. Që burrja kishte marrë 5 fëmijë. Kur e diti se ishte lënume prej ushtarve sërbë. E qiti prej shpijet. Një bur tjetër me një grua të shpija mori, vetëm për me i lindë fmi. Buri tjetër kur thja këthe u fmi në mrapan, ajo vetëm qante të i thënë histori në saj. Por kjo histori patë edhe pak për fundim të bukur. Se kjo buri që kishtë atë grua, ajo gruja, që dojtë e mja lindë fmion edhe me qitë këtë prapë në rrugë, burri tha jo. Kjo thash, sa shgruja jame. E la ti burri a lindi 5 fmi. Ajo tash është 90 fmive, 5 që i rriti ajo, ama vujtë shumë për ata tjertë. Vetë si non, nuk mundi me paramenua. Nuk mundi me paramenua, si kisha me mujtë me akthy shpine në uladis vetë. Së mundi me paramenua që ka për jeton ajo për gjithë natë ku shkon me fjetë. Ajo lëtë shumë të atë nona tjera. E turë për barë ne, si shoqni, që po i stigmatizuem këto gra. Që po i bojmë me gishtë kështu. Në vetë se me i përkra. Në vetë se me thanë po, ju të rimat keni pas alti, keni dalë me luftua. Halalu kjoftë. Po këto graj keni lanë shpi, me varu i të fmin. E kur ka ardhu shtria i kanë dhunua. Këto të shkretat s'kanë pas faj. Hajde sot ti përkrahim, se kur qkojnë me fjetë këto gra, zoti e din qka u kalon këtyne për matë kres. A i kap gjumi natën. Shë që shpresoj që ndoshta është një quëmje prej gjumit prej ne si njerës, që ta kuptojmë se ka nevoj për ne, ka nevoj për mbështetje tona, që mos t'i thojmë që çka i ka nëllë e minës, mos fëllë me ta, apo ndaje, sa ta ka lunu sërbe. Shpresoj. A e kishë mendu se të t'i ndëgjoj e këto histori, bashkë këto histori? Ju. Kurë për jetë, vetëm para një vitit i kam kuptu se që ka ndollë këtu në Kosovë saj për këtë lunës seksuale, maltretimit. Mos ma kite të regu prezidentet, ja, ndoshta më kite kalu edhe një vjet tjetër. Sidomos dita kite arë që kisha kuptu, ama që isha ditë që më ka thanë, prezidentja, vetëm pa edukimi jam, pa kuptimi jam nga ona jam e sonë, vetëm fëmija më kanë kur ka nëllë lufta. Edhe i thash prezidentin të rego më thëmë informacione, unë shumë nuk i di këto puna spak. Edhe ajo pa tjetër, prej kongresit, prej kësaj, prej tjetër, prej gjonave të ndryshme, vetëm artikuj, ledzo dhe më në fundë kuptova së është diçka që i me dëvërtet është shumë pjesë e historisë. Kosova është e lirë, po këto gra nuk janë të lira. Ato ende jetojnë me luftën dhe plus para gjykimet. Unë e kuptova që ti, Emina, nuk e pas vetëm vizita. Ti ke ardhë dhe ju ke zgjat dorën. Dhe plus ju keni planet të tjera për këto gra. Po, a mund të dim saktësisht me qka i keni ndimu këto gra, këto qendra gjatë vizitave që ke pas? Po, pa tjetër, në fillim gjithësësi unë edhe me prezidentin Jahjaga fola se si kishim me mujtë me një muktën e grave. Se pa tjetër ato kanë nevojë edhe nima psikologjike, terapeute, gjitha këto, për si t'ju japim një dorë që ndoshta ata njën vetën se ndoshta ka një ardhmënit për tyna që mund zhvillohen dhe qësh. Edhe mas i bom biseda edhe me Drenasa dhe me Gjakov, me qendrat, na lajmruan që këto gra me të vërtet kanë edhe vullnet për punë.
edhe donë të janë të zhvilluara në një ngjarje ekonomike për veten dhe familjet e tyre. Edhe unë u pyta çfarë elementeve po duhen. Shumë nga ato për ljupshin mashina qipje. Sepse këto qendrat po i nimojnë, po i mësojnë, po i japin kurse. Shu që kemi siel mashina për rrëba qipje. Nësë mirë. Një nga to ka ljup edhe një mashinë për me mje ljop. Më qenë se me siguria shetë edhe qumshten. A disa për i tyne kanë ljup kështu greenhouses për me punu në buqësi. Disa kanë ljup bletë. Kemi blele kështu kutijat me blet, krejt. Sot kam su për herë të parë që blet është dus me i thanë mashallah. Disa për i tyne kanë ljup elementë ndryshme për pastrim. Shumë të atë për i tyne kanë ljup soqa elektrik për me bo fli e gjonat ndryshme, miksera, tavolina për pregaditi ushqimit. Këto janë disa nga këto. Çfarë kërkesa kanë, moj? Prapë kanë atë vullnetin për me jetu, me u pavarësu edhe mos me jetu me ndimë. Vullneti madhë, unë e di që ja Yoga Foundation ka sill gjithmonë edhe trainer nga Italia, kemi pas filata me fustanat e këtyre grave, dhe e di që vullneti nuk ju mungon, e di që ki pas edhe me takime me institucione, dhe ju ke kërku, ju ke ofru ndimën tënde. Use me. Me sa e mora vesh, ju ke thënë, por nuk kuptova që është diskutu brenda me ministret, me kryetarë të komunave. Por, ndyqo, jeta sot është shumë ndryshe për e asaj kur jam rrit. Sot, rrjetat sociale, ne si shoqni, e kemi një tempo shumë të shpejt. Po dojmë 15 sekunda video. Swipe, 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 swipe. Dhe unë, ju dhash, thjesht një gjatë që ndoshta e kam, një platformë që ta shpërndaj me popullin, çka do kjoftë në qofë se kanë njim për një marketing, apo një thirja, apo një biseda, apo diçka tjilë që t'jam aty, që t'ju ndihmoj, sepse si do kjoftë, the reach is broad. Ti nuk e dinë se ndoshta mu që mja prek dore në ati që është para tejet, por rritat sociale po t'bojnë me prek gjitha kontinentet. Mirë, plane nuk bët për diçka të ardhme të afërt, apo plane t'i ke me Emina's Hand dhe ja Yoga Foundation? Ne planet, kërë është vetëm fillimi për mu. është vetëm fillimi se unë kërë kam kriju Emina's Hand Foundation, është kënë me qëdhim që t'ju njëmoj grave, nanave, familjeve që kanë nevoj për ne, por edhe trive. Edhe unë këtë, jam vetëm në hapat e partë të realizimit. E besoj që me Yoga Foundationin është vetëm fillimi i bashkëpunimit shumë gjëmave që kemi bërë bashkut. Ndëgjo, të flasim po rrëna, ti me mënojtë se po e një mundi kuj sot e nesër smuq, në që se ke pak zemër, nuk është e vërtet. Se ti kur një mundi herë, është si magnet, vetëm dgre, dgre, dgre. Kështu që plane kemë të shumë të atë, në bise lësot kemi bisedu për një plan shumë të madhë që besoj që ka me kënë diçka transformative këtu për Kosovën. Nuk jam e ndëgati me u të regu, ama e besoj që... Ska, asgjë për me na të regu. Besoj që gjëtë jetë diçka që me të vërtet do të ketë një fuqit male për zhvillimin ekonomik, jo vetëm këtune grave, po gjitha familjeve që kanë pak tokë pas shpje tune. Që ka shpo të kregoj. Okej, mirë, ta shveshët 4 kur për janë një krisë në pra. Mirë, Emina je në të gjitha vendet ku ka shqiptar. Ma jep një vend që është mësë keqe dhe një që është mësë miri. Qytet. Në qëfar kuptimit ma të keqit? Tjetesës. Nuk më mujme të thonë. Vetë, për shemullë në mjedis të Bronxit në New York, kom bashkëpunu me një fondacion, American Albanian Open Hands Association, ku ata ushqejnë njërzit. Edhe mos më të rajë kena pas me qinda familje shqiptare që kanë ardhë me Lipbuk. Ku? A tërsi me të thonë vetë se New York ku është i mirë. E malësia o tuzi është i keqë. Apo Prishtina është i keqë. Smuni. Se nevoja është gjithkun. Varfri ka gjithkun botë. E me qenë se je në lëvizje vazhdimisht, apo i rrisim fëmijët si duhet, Emina?
I don't know. Se je, e, je një non jarëzakonishtë përkushtume, që unë e thashë në fillim të gjithë të marim shembul, si ishe qiftet familjet shqiptare? Tashi, unë po flasë nga vetja, se së muni me gjyku tjerë që nuk e di se që ka ndollë pas dyrëve tyne, kur e drynderen. Unë burrin nuk e kam shqiptarë. Kam paragjykime shumë të mbaja për këtë. Ndoshta shumë prej njerëzve nuk e din. E kam pas një burr për para, në ka kanë shqiptar. Ama i burr nuk ka kanë i mirë për mu. Burr i sot më përkrah, ma shumë. Në gjdo decision që unë baj në jetën time për fëmijët e mi, sa i përket traditës seme, kulturës seme, gjuhës seme, së zdi am kite për krah ndo një shqiptar. E besa edhe vendit tënd. Se unë kam edhe familjar që janë shqiptar, both, ele nana, ele baba, ele fëmija nuk për i flasin shqip. E unë kam një vajzë 8 vjeç, një vajzë 6 vjeç, një djallë gati 3, edhe vajza male, edhe djali, ma flasin shqipin perfekt. Vajza dytë e kem problematike, se thot, I am American. Ama kur interesan, më thot, të hangrë të dreqi. Kështu që nuk muni me i para gjyku familjet, unë jam edhe një nonë që jam shumë kundra teknologjisë. Ndaj deshta me dalë edhe këtu, ju jeni e mina shumë e pasun, keni qenë, jeni edhe sot, dhe sa ndikon pasuria për rritën e fëmijëve, se ka shumë që gjykojnë, duhesh me i pas kushtet me folë ka shlet. A jënë kushtet ato që edukojnë sot një fëmijë, ose qëfar roli luajnë? Jo, për kundra zi. Më lepën shpirë të në zemër, kur i shë fëmijë ka 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, deri teenager, me telefona në dorë, gjithë të cilën restoran, gjithë të cilën kafe, këtu në Balkan ma shumëtit, me telefona në dorë, sepse ka ardhë koha që ndoshta ma po dujmë me folë unë ati si shoqe, se më ju këthu gjigje fëmijut. E unë nuk munim ju përbalë kësaj, se unë fëmi s'kom le me marrit teknologjia. Ve dua me ditë u ladi jam si me folë me mua. Kur t'jam në rrugë, kur t'jam në restorant, ku t'këshyrin në sënë t'ballit. Edhe kjo është diçka që ndoshta sot nuk po praktikohet ma. Vete kom vajzën 8 vjeqë për kur fletë me t'ashtë si me kanë 18. Edhe pse ndoshta unë kam kryua një monstrum që dojmë kështo, sepse që nga vmosha një vjeqare, unë i flasi me kanë ajo 12 vjeqë. Sot i flasim me kënë një vajzë 18 vjeqare. Fëmija mi din saksisht kur dalë prej shpijet, ku jam të shku, qëfar punet jam të bo. Kur këthehem shpiju të regoj fotografit. Mami ka një mukti fëmiju të sot. Mami ka bledhurata. Mami ka lankësoj nanë me hager. Ka njerëzën botë që nuk hajnë. U ljodi jam i ka 8 vjetë. Ajo, gjdo krisht lindje që ka, gjdo dit lindje që ka një shvitan pare ose dhurata, i do paret ose një dhurat anët. Elë më thot, mami, këto dëna me i qu një familjes në Shqipni që s'ka bukë me harë. Tet. Kështu që mundësia është aty. Ama duhet mu kushtua. Shumë punë. Duhet ku. Kur 8 vjeqari atë pytë, 500 pytë, ja. Në punë edhe ti po du me i thanë. Të lutëm, rëvilla, më rahatë se po du lo unë me pushu 2 minuta. Mirë, po si një vajzë që ke mentalitetin e shqiptarve, edhe ishe shqiptart edhe prej së largu dhe brenda. Si eshe profesioni, veçanërisht për vajzë apo flasë? Si jemi me shkollim apo me, edhe me profesion? Vajzat në shqiptare në mbarë botën. Sa shkollohen, sa e kam parsore shkollimin, edukimin, shqiptaret edhe atje, ku jeton në Amerikë? Po sot kjo ka ndryshu shumë. Prej kohës kur ke shku? Po, kur jam kanë unë në shkollë. Kur jam kanë unë në shkollë, vajzat nuk kanë vazhdu pas gjimnazit. Djemë ti kanë shkollu. Kërësoria kanë që djali e ka bo në universitetin. Po. Ndo është ta më ka pru dhe derin situatë që më ka pru. Me dalë për i shpijet heret. Mos me najtë shpi, mos me bregadit, me bo buk me hager, por kam dash me i bo pun të ja shpijet. Me mjë ljop, me bo sanen,
me bëj gjona të ndryshme që dash mi bo, që ndoshta i kanë për këtë mashkullit. Ama sot e besoj që ka ndryshu mendimi. Por e di se i kam kalu shumë anat që s'janë qytetare. Edhe i kam pa vajzat njajtin vet ku jam kanë unë para 30 vjetve. Kështu që besoj që njën nga, ta se ti po më greh për gjuhët, si thojmë, në malësort, më falë, një brej gjonave që du mu fokusu në të ardhmen, këtu në Kosovë, pashtu dhe në Shqipëri, edhe në vana tjeret, ku janë Shqiptaro Folse, Prëshev, Macedoni, Maltezi, është ajo ku duhet të ndimoj vajzave të përkratunit, që vinë prej fshatneve, me ju thonë prinderve që, unë përja pagoj busin, vetëm le vajzën me shku në shkollë. So there you go. A është edhe një projekt i dytë që sa e tha? Po. O, zaca mirë. Mirë. Okej, okay, pyetje interesant me nxjerr projekte. Unë e mora vesh që ka shumë projekte konkrete, jo vetëm të folura se do ta bëjmë, por që i keni konkretizu. Dhe me nxi po pres e mina, por nuk e di e kuptova që ndihmon një herë dhe të ngrej për herë, por nuk është bash e rastësishme. Kjo ana jote humanitare, shpirti yt i bardhë, unë besoj lindë dhe rritesh në një frymë si ajo. Jo rastësisht ndihmon një herë dhe pastaj të ngrej. Ka e mina se ti mund ta kesh një jetë që ta marrësh gjithë familjen tënde atje, të jetosh në Amerikë dhe mos me të interesu të rrojet shqiptare. Po ti nuk ndalesh fare pavarësisht të gjitha obligimeve dhe mundësive e kushteve që ke. Vetë fakti i fondacionit e Minas Hand flet boll. Ka kjo. Vetë të parën herë kur kam shkuar në Shqipni me fondacionin Fundjavë Ndryshe, me Arber Hajdarin, kam pa gjana që një jetën teme s'kam pa kur. Në atë kohë, sa më kite le vajza e malle, që në fakt, edhe jam këthy e prej Shqipniet, edhe i kam thanë burrit tem, kur masat jam gjallë, s'kam e mujtë, mos me pa që kam pa me sëmë të mi. Buk me hagrës kishin njerëzit. Të këthel më rapan, tonë kjo nxarje që më ka nëllë, gjatë fëminisë, nxarje që ndoshta i fusim në venet paketume që s'po du mas me i qilë kur ma, ato qilën. Kom pas një nonë që se ka pas tonë malësia që ka thuhet, një grua, një burneshtë, male, që ti të gjallë sëtë, e besoj që kite me thonë, mburë me ty bja jeme. Si fmi, kur s'kom ja harrua, të shumë tatë gojna që i ka ushqyë, ti në shpit non seme s'ke mujtë me hje me dalë, pa me t'lan buk me hager. O kana si tip njerit. Por, janë të shumë tatë raste që gjatë luftës Kosovës, kur ka nërth refugjatën atë kohë, Jugoslavi, edhe s'kishim na shumë, adin, na kishim normalisht buk me hager, por s'kishim buk e kaviarë, por kishim buk e djathë e mullatare. E nona ju shqetet e tonë, rupë tonë a javë vushtë aty në javë vente. E unë ka njëherë edhe kjo isha adin që bela i njëpë të diçka që zdo isha me edhanë, më thote, praj, ti kje gjithka, këta zdin ku e kanë na shpina, s'kur zhja. Baba i futën sulle dhe i nishim për Shqipni. Ajo rahmeti pa shpirti nuk është ma, nuk di. Bela është diçka që i ma kalion, ama ne tikon e se kom dit. Duket që s'është rastishme, thash se ti e ke rriten në frymin e tillë, por sot e mina zavendëson nanën, më duket... Je shumë e kujdesshme për familje, shkon dhe jeton në malësi si kur të ishe për ditë atë, jo vetëm për pushime. Dhe nuk e di sa të shohin si roli i nanës në shtëpi, a e ki rolin kryesor në shtëpi? Po. E ki rolin kryesor. Shpia jo në shpi martriarka që thohet, jo patriarka. Është një gjë shumë e çuditshme. Unë shpinë kam punuar në Maltëzi, në fshat ku jam rritë.
s'kam dashme kjo, s'u se pjo më gitu i kjo i t'i gjakove në drenic. Po mirë, se kur flet për nanën... Një gjohë për nanën, se tash, ku po mesim të nanat. Mi kom punu një shpi, ta aman kapun për shpis ku jam rrit. Edhe, që stonë, që i kam u këthu në gjini. Aty thome kom venin. Aty njëhem, mas mirit. Edhe vjetë të i nenën balkon, në dytin ka të shpis teme, për hirt parë, se varresat e familjes janë 5 minuta prej shpijet. Edhe s'di pse, ku ma qoj zoti, edhe këshyri e shovurin e nëndës. E shë prej balkonit shpis, moj? Po. Nuk nëllin gjanat në jetë rastësisht. Ti se kishë mendu me plan fare, o? Kur për jetë? Kur për jetë? Kam jetuar në shtëpi i vjetë, edhe nuk e kam pa. E vjetë, kur vllau më feju, gëzimi i parë familjar, tash 10 vjetë, që shënë ka dek nona, në telefon të gëzim, muzikën, cilën kanë nga mi avu vllaut, në tjetër e nonë, vetëm zdi zoti ma qovë pa mjë me te, edhe pa gjvurin e nonës. Atër njeri thotë, pse ti donë vend linje, pse nuk e di. Ajo që sështë ma, tonëve neve, na im 6 fëmi, na ka vudi që kanë gjak ne që smuj kur kush me na hjek. E si mos muni mu këtën e nonave. E mina unë së të kom thirë për me qaj të njëri. O, zot, na mitë. Na falni, na falni. Unë kom thirë për me qesh. E atë sa që parë s'kam menujtë se s'kam ljotë ma për zotin që. Duket që edhe familjen e bashkëshortit e ke po kaq të lidhur. Apo unë e kam përshtypjen se të ndjek tash e sa kohë në rrjetet sociale. Është e njëjta frym. Po, janë shumë bamirës. Janë shumë bamirës. Duket që janë bamirës, janë të lidhur njëri për tjetrin, po. Keni ato ahengjët familjare. Po, gjithë të prendën jena së bashkët, ama në ta në kërë mi kalu me jetu në Miami, ata janë gjithë në Los Angeles. Ja, okay. Mirë. Kam disa pytje, të shpejta. Me përgjigje të shpejta. Për me qesh. Okay, për me qesh. Dhe jonë të fundit. Nëse jemi gati edhe për te muzika, të ndrojmë pak e kishim bo plan krejt të ndryshe. Mirë, përgjigje të shpejta, jëmë pak jo të gjitha me spec. Njëra e para është me spec. Këto 5 pytje. E para, sugjuk e speca në malësi apo midhje në jatin më të mirë? Sugjuk e speca. A ma ndron pak bazën të lutem, ju këtë bazën. Pak, t'i hapim pak presionin minus, lutem. Pytja e dytë. Por, harrova mdo këtë me tregu që kur nuk ka përgjigje kthejna prap të njëjta pytje. Duhet pa tjetër më u përgjigje. Kush do të duhej të ishte lideri i gjithë shqiptarëve? Emër. Kthehna mrapa. Ata thom edhe një herë, ndoshta nuk im këtë qumi. A bon me thonë vetëm një grua, po ashtë zotin. Mundesh me thonë këtë të duash. Një grua. Mundesh? Po një grua pra de, s'po thëm emër, një grua. Jo, emër duhet të duash, jo. Kush duhet... Do të duhej të ishte lideri i gjithë shqiptarëve. A ka raki këtu? Pas emisionit. Është mëngjes në shumë herët. A de, unë jam mansore, e pimen mëngjes me djathë, me hudra. Ndëgja, më që se i kam kalu 5 ditë e funit, me një grua jashtëzakonisht fantastike. Dikon që më të vërtet, aqë shumë njerëzit, ndoshta deri tani asun se kam ditë se dojnë. Kom shumë respekt madhë për prezidentin ati fetën Jahjaga. Ta zemre. Dërme më bukë rafë me qajtë, o zotë. Është prej grave ma për krase që na i kemi në Kosovë. Edhe unë, edhe shumë gra tjera. Edhe pse jo të gjithë e në të njëta, po si Jahjaga s'ka. Okej, pytja e tretë.
Cila është kategoria e njerëzve që të ka befasu për mirë? Ata të shkrieti që s'kan zo, ata që s'kan kur gjo, ata që ndoshta ma shumë të i po dojnë vetëm një përqafje për njerëzve tjerë. Nëse bashkëshorti vendos me jetu në Ballkan, a pajtohesh? Po, nëse po? Po, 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 po. Qka t'kish mungu nga Amerika? Kur në sansenit. Mirë, para kemi aftushëm me jetu. Cili është qëllimi që angazhohesh vazhdimisht për të mirën e shqiptarëve kudo që janë? Shkum t'u zbut. Ti e në t'i zbashkut. Mos t'i kimi nat njëri tjetri, si do mos femnat shqiptare. Të bashkohemi herë për gjithmonë, se fuqia është diçka që është e jashtëzakonshme kur i bashkojmë forcat. Kur jemi bashkë. Emina, se di qa më thonë, a e din ti vetë sa e mirë je? Për shembull, kështu a i thu vetës në pasqyre, sa e mirë je, mëj. Jo, jo, a, provoj o njerë, se je shumë e mirë, për një me sincerisht, po të thëmë, edhe për mu ke shumë derë. Na përposhet për cilim në rjetët sociale, më ka ra vitin e kalumet po atë muza competition për ertë parë më u taku, dhe di që je me të tëna, por që ecën për toke, që rallëher gjens njerës si kur Emina Qurmulaj. Më vjen mirë që këto dy gra janë bo bashkë si puna jote edhe e Jajagës, presidentës tonë. Falënderit shumë, edhe njëri pu doshka me e stuke, se s'po dojmë me flituru. S'ke pas në një moment kështu që kim harë me flituru, jo? Jo, kur. Nona gjithmonë ka thënë, rena i ka kam të shkurtna. Unë zbesoj që ti kishe pas qka me gënyu, ti vizdën me fol, se i ke. Ndëgjo, jeta është diçka shumë e quqme, sot i kem, nesër si kem. A na, me veti, kur gjos kena me morë. Sa jo jemi, a kur gjos ka morë, kështu që. Për fmi ka me pas bëth, edhe për fmi të tyne. E për vetin, dhe t'jam rritme pak. Prej shiltet, në shtratet, prej shtratit në shiltet, s'ka problem. Kur isha fmi, shkojshim në doja, se tash muhabeti pas muhabetit, edhe një jetë kur s'ka me harru. Babgjyshi jam, ka pas motor. Sa shite se kemi më ri, shkojtë në dyqanë edhe në bletë aerokrem. Aerokrem s'kishim në shpi. Shumë vite masanej kalune, kalova unë jetova në New York, në atë kohë kam jetu ndërmjet New Yorku të Parizit, me një karierë shumë sukseshme, por kur shkojshë atë apartmanin mamit në New York, sa hisha për deret, ajo në atë kohë ka vujtë shumë prej kancerit, në thojke, abia jeme, s'ka muj sot me përri derin kupatil me pastrua, haj pastenon, alaj e kupatilën. Sot e kuptoj pse më ka ba me la kupatilën. Sot e di pse. Më ka paj me të kamën tuk. Edhe s'po plakësh, por po vazhdojnë me urrit me kamë për tuk, pavarësisht kushteve. Një mesazh për gjitha ta tri, për gjitha ta që jetojnë për jetës sociale, që ndoshta kjo ky trendi i fundit i ka fshi përpara. Një mesazh për gjithë ata tre që po na ndëgjojnë. Deshta edhe në fillim të programit me të thonë. Ne Emina kemi gra dëgjuese që ne ju dimë historinë e familjes së tyre nuk ju dinë. Në kushte anonime ka ndaj historitë tyre dhe e di që ju ke jap shumë shpresë sot nëpërmjet zanit tënd. Kemi shumë të rri që na ndëgjojnë dhe që kujtojnë se një jetë në Instagram është e vërtet. Ndaj dy mesazhe për edhe ato gra, edhe për, me qenë se jo, për gra dha shumë shpresë, po për këta tri. Adin, është shumë shtirë me ju dhanë një mesazh të shkurtën për diçka që është shumë e madhe, që përfshin, po thuj, gjithë jetën tonë. Rrjetet sociale janë rrana. Kjo është e vërteta. Ju ndoshta mua më shihni si një figurë kështu e bukur, me një familje, me një jetë ideale, ama kur s'keme di që ka ndullë pas dyrëve të mëllëna. Kështu që jetoj jetën tane, mbetu originale, mburu me vetën, ljufto për drejta tuja, që ka do që janë, se kur kushën jetë, nuk kam ta ditë hakun. Nona gjithmonë thote,
Ton jetën tote me kene mire, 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 i herë bas zi për ata kanë me të mojmet. Kështu që jeto full, se nesër nuk i dihet. Dje ka në ullë, s'munën a me të tërnu djeshin. Ama nesër, nesër muq me kanë kush dush. Bash, falim derit, a kemi më u pa prap? Pa tjetër, ma shpejt se që ka më nanë. Okej, okay, po të presim, ne po të presim me... Me këto që i ndëgjum, me zi po të presim. Faleminderit. Për këto gra dhe për këtë shoqëri. Emina, ti paqë shëndet, bashkë me familjen tënde, qofsh njëri ma i lumtur në botë. Edhe i gëzofsh nipat e mbesat. Faleminderit shumë. E meriton për shpirtin që ke. Të tona inshallah. Faleminderit. Faleminderit shumë. Miste me, ishte sot i dha vlerë sot radarit Emina Qurmulaj. S'kam qa me thonë tjetër veç. Bye, bye.